Duhet të flitej për etikën e forcave të rendit, por etika vetë ishte më pak e përfaqësuara në Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, ku qeveria u prezantua me ministrin e Brendshëm. Situata nisi të tensionohej shpejt kur Sajmir Tahiri deklaroi se kishte gjetur një korrupsion të përhapur në policinë e shtetit, gjë për të cilën citoi dhe Progress raportin e vitit 2013. Akuza irritoi pararsin e tij Flamur Noka. Në policinë e shtetit kishte dhe gjetëm korrupsion gjërësisht përhapur. Raport Progresi i Komisionit Europian në vitin 2013 konstatonte se korrupsioni është gjërësisht i përhapur, përparimi është i moderuar dhe se nevojitet forcimi standardeve të kontrollit të brendshëm në luftën kundër korrupsionit dhe keq administrimit. Mos gënjej, dakor, mos mashtroj se është trafikant. Duro. Dhe ti e di që trafikantët mashtrojnë dhe gënjej. Të thon vërtetën dhe të gjerë letra. Ku ja? Ku e ke? Ku e ke? Mashtrues, pastyr, zgjir, do kamera. Zgjir, zgjir, zgjir. Zgjir raportin. Nxirr një jashtë pa kujtar ti mua. Jeta kujtar ta lidoj edhe dakor. Atë di thua. Zgjir jeta. Normaliteti i rikthyer nuk zgjati dhe gjakrat u ndezën akoma më shumë, kur ministri Tahiri u ankua duke cilësuar policinë shqiptare si më ignorante dhe analfabete në rajon. Një akuzë papranueshme për Flamur Nokën, i cili e cilësoi ministrin debil, ndërsa kryetari i Komisionit Braho u detyrua të pezulloi mbledhjen. Kemi gjetur në policinë e shtetit punojës dhe policisë me më pak arsim se në çdo vend tjetër të Bashkimit Evropian dhe të rajonit. Pra, policinë më analfabete dhe më ignorante se sa çdo vend tjetër në rajon dhe në Bashkimin Evropian. Pra, ministër në të bilë që ti qofë sa e të ushtë. Po të qashmë, mojë. Po të sotri, jemi një ti lachë të se përzim nga këtu, se këtore që po vendonë policinë e shtetë në pjopër. E kuptore, po sotri, e kuptore që atë Ndërpresim, ndërpresim. Po sotri, policinë e shtetë, po vendonë, po se pranori këtu këtu viju, që pranori, që këtë palo, trafikant, po vendonë policinë e shtetë. Kuptore, kuptore të lejo, kuptore të lejo. Palo trafikant, e lejo, po vendonë policinë e shtetë. Sot polici ignorante, Pas rifillimit të mbledhjes, Noka pyeti ministrin mbi një interceptim që sipas deputetit demokrat, partnerët i kanë bërë Tahirit ndërsa ky i fundit i kërkonte ndjes disa trafikantëve, ndërsa ministri Brendshëm e sfidoi paraardhsin duke i kërkuar zbardhjen e përgjimit. Një njeri i cili është kapur dhe interceptuar nga partnerët në komunikim me bandat duke u skuzuar, duke u thënë që më falni se nuk ju arrestova unë, po ju arrestoi shërbime dhe bashkëpunim me shërbimet e huaja. Interceptim i plot, është i plot. Nxjerr po. Po po do ta nxjerr. Do ta nxjerr sa çu, se ti ai do vije sot këtu, sepse marr vete. Të lutem shumë. Do ta nxjerr, po se ti ai do vije sot këtu, se ti nuk tregon. Të lutem shumë, kjo nuk është pjesë e ligjit. Edhe s'kemi merrë. Dila ke, dila. Çaj të thon ti ora, ë. Ai po të prapë të tregon mund, ë. Çaj të thon ti, ë. O është pyetje shumë e rëndë, o ministër që vjen këtu ju ka karis ju, është kapur në përgjime telefonike të bandave të kjo thotë, më falni se nuk ju arrestova, unë nuk doja, po ju arrestu shëpimet, e kuptot? Dhe dirë ju të në rëpën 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 të Ishte ai kur Flamur Noka akuzoi ministrin si përdorues hashashi, ndërsa e cilësoi atë hajdut kasetofonësh. O ti Spartak do të ngjajmë forcë këtu. Harroj. Harroj ku të bëj pa kolë. Harroj ku të bëj pa kolë. Dor. Ti zotri, ejë të bëj. Ti zotri ke qenë përdorues hashashi. Ti zotri je marrë ke ambasadë gjermane me trafikant viza. Atëre, kalojmë nga zoti kryetar.